Lidhemi me Anton Berishën, ish zëvendës ministri jashtëm i Kosovës. Kemi një numër çështjesh për të diskutuar sot në këto minuta të Balkan Update. Anton, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Faleminderit për ftesën. Atëherë, ta fillojmë pak me atë që po ndodh në veri të Kosovës dhe pastaj diskutojmë çështjet e tjera. Për fat të keq, duke që imazhet, cilat edhe po shpërndahen pastaj me shpejtësi në rrjetet sociale, janë vërtet problematike për Kosovën dhe për imazhin e saj në raport me trajtimin e pakicave. Siç ishte ajo video që kishte të bënte me arrestimin e Arsenijevicit, vetëm sepse i fishkëlleu kryeministit Kurti në një restorant në veri të Mitrovicës. Mendon që pamje të tilla, imazhe të tilla, edhe që pasojnë natyrisht me një lum komentesh, e dëmtojnë shumë Kosovën edhe në përgjithësi atë çka përfaqëson, pra një shtet i ndërtuar për të qenë multietnik dhe ku shumica duhet të kujdeset për pakicën. Po tash varet nga këndvështrimi. Në këndvështrimin e një mase fatkesisht madhe, Shqiptarve kjo po shihet si diçka pozitive. Në këndvështrimin e asaj çfarë njoh në Evropën, për asaj njoh dhe besoj që njoh se komunikoj që nga mosha 15 vjeçare edhe me vizita, kjo është e turpshme. Për një evropian normal, skenat e tilla janë të turpshme dhe na turprojnë. Për, thash, mbaret nga këndvështrimi, për vene të cilat nuk njohim respektim drejtave të njeriut në përgjithësi, domethënë si drejt individuale, dhe drejtat komuniteteve ose bashkive të tjera, por që janë përjashtuese, kjo është normal. Dhe për fat keq, në këtë marrëzi ne po i takojmë kësaj pjese që të shoqërive jo normale që i trajtojnë normale aktet e tila turpshme, se përveç që është turpshme që antarët e bashkësive etnike, cilët do qoshin ata, arrestohen për shkak të një mendimi ndryshe, është turpshme edhe për sjellja e policit konkret, i cili si një lloj kapadeji aty zhvillon të bisedë dhe jo si njeri i veshur me uniformi cili mund të zgjidhë një gjuhë krejt ndryshe dhe krejt papërshtatshme, sepse kjo tregon se përkundër ndihmesës që kanë bërë Shtetet e Bashkuara dhe Shtetet Evropiane për të profesionalizuar policinë, aty ka ende kapadaj njerëz që nuk janë të vetëdijshëm që janë në uniformë, po shkojnë sipas instinkteve tyre dhe si që përshjet edhe si pas instrukcioneve politike, dhe kur dy që ja bënë bashk, atëherë produkti është kjo që është dhe kjo është turprim i Kosovës në sytë e botës së qytetëruar. E kuptoj, por nuk pam, Anton, nuk është se pam reagim asë nga kryeministri, por në përgjithësi nga klasa politike nuk është se pati reagim për të thënë këtë që po thonë ju në fakt që pamje si këto dhe akte si këto nuk i shërbejnë Kosovës. Nuk është se pati një reagim. Dhe kjo është ndoshta edhe pjesë e problemit, apo jo? Po, në qofë se me qenë se diskutimi të vëmë dhe komentet të mija janë natyres politike, në qofë se përkthejmë politikisht, atë kjo është përgjigje e pyetjes që po më bëhet shpesh se si do tjetë rezultati i zgjedhjeve. Pra, opozita duke heshtur në rastet tila, në një form është duke të reguar që nuk ndryshon prej Albinit, dhe kjo është e turpshme, si dhe mos është e turpshme për lidhën demokratikët Kosovës, si një levizje e cila ka us ka pas drejtët e njëriut dhe kundështimin e shtetit në mjete paqësore, dhe fishklima është mjetë paqësore në fundit, dhe lidhja demokratike dhe këtë djali që për fatë kësë lidhës demokratike është duke o dheqë, nuk është asë gjë më shumë se sa një kopjem një Albin Kurtit, dhe duke qenë kopjem pëse të votuataj, votuusit prapë të votojnë Albin Kurtin, sepse edhe vetë masa, e thashe edhe në një emision, që ne
mund të na shpëtojnë të tjerët, nga të tjerët, siç kanë ndodhur Shtetet e Bashkuara që ne kanë ndihmuar për të por jo nga vetja, nga, por jo nga, nga vetja. Serbia, por jo nga vetja. Është qartë. Dhe ne po tregojmë fytyrën e vërtet tonën se sa dhunshëm jemi, se sa jo demokrat jemi, se sa përjashtues jemi dhe se çfarë prirje kemi ndaj personave me prirje të qarta autokrate, që institucionet i kanë zhvlerësuar në maksimum dhe e gjithë qeverisja sillet rreth një njeri dhe hajdutëve të tij, cilët në çdo raport dhe në çdo raport të ndërkombëtar është duke e evidentuar se keq përdorimi i mjeteve financiare, punësimi i familjarëve dhe gjitha këqësia që ata kinë se i kanë sulmuar se ishin në pozit, janë duke i bërë në një masë dhe një vëllumë shumë atë masë si duket se gjitha qeverit. Dhe kem analiza konkrete të politikanëve, diplomatëve dhe vendorë, fatkesisht në numër pak, si që është ishkri ministri Hoti që bërë një analizë ekonomike të shkëllqyshme, se si këta kështë përdorin dhe mjetet financiare, kishin kolegu Tim Peci një analizë si pikrish për temën që më pytët, por të nëzërat përveçën qoshin pjesë e organizatët në këtë rast LBK-s, qoshin e shoqërisë civile, si që është Zoti Peci e tjerë, cilët kanë mbetë zërat vetëmum në një masë dhe një turm e cila po përsëris është duke na kërkuar ose është jemi real, është duke na identifikuar atë çfarë jemi njerëz që nuk kemi asgjë të bëjmë me kulturën civilizuese dhe evropiane. E kuptoj. Por ndërkohë që Kosova merret me këto çështje, ndërkohë që kryeministri Kurti merret me kombajna, me lopata, me hapjen e një stacioni tri policor në veri, në anën tjetër të kufirit, presidenti i Serbisë vazhdon të ketë takime të rëndësishme, diplomatike dhe vazhdon të, nëse i shikon, do të thonë, është përafërsisht janë të njëjta teza. Pra, diskriminimi i serbëve në Kosovë po krijohet dhe po konsolidohet kjo narrativ, gjithmonë me ndihmën e atyre pamjeve që pam, atyre aksioneve të urdhëruara, duhet të thënë vërtet asi që është, urdhëruara nga qeveria Kurti dhe nga vetë kryeministri Kurti, sepse ai vetë është qeveria e Kosovës. Ka folur Vučić në fakt edhe për një ultimatum, 72 orë, kur ai do t'i drejtojë të qytetarëve të Serbisë, për masat që do të marrë Serbia, pra çfarë kërkon Serbia dhe çfarë masash do të marrë Serbia. Ndjes, ajo që duat ju pyes është, në atë që është e qartë tani se cila është politika e Serbisë në Kosovë, do të thonë një lloj imitimi i politikës rrugoviane të viteve 90. Çfarë mund të presim nga Serbia tani, pra nga masat që do të parashtrojë Vučić dhe kërkesat natyrisht, dhe sa të rrezikshme do të jenë për Kosovën? E theksoj gjithmonë, pra kjo strategjia imitimi i strategjisë rrugoviste. Po shikoni, Serbia është në një pozicion shumë komod, ajo s'ka nevojë të bëjë asgjë. Gjitha punët e dërti, si që duhet, të ndyta është duke i akryer Kosovë. Dhe me imazhet e saj dhe me sjelljet e qeverisë, me masa policore ndaj komunitetit, me ngulfatjen e demokracisë, tash kemi procesin zgjedhor, veç janë dhënë shenjat e para nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për masa të reja, të cilat në mënyrë evidente janë të nënkuptueshme për ne që kemi përvojë politike dhe teknike, teknokratike që janë me instruksione politike, do thotë Kosova po izolohet prej shoqërive demokratike evropiane dhe po krijon një model primitiv dhe i cili është duke u shpërfillur, në fillim është izoluar nga bashkësia ndërkombëtare, tash
është duke u shpërfillur dhe jo shpërfillur, por duke kaluar edhe në fazën neveritëse. Ne kemë filluar të bëjmë neveritës, sepse marë parasysh historinë dhe kontributin e botës përëndimore dhe si që përshprejmë disa me drejtë bukë përmbysës tonë dhe prirjes tonë ka kulturat e dhunshme dhe ka shëshrit e dhunshme edhe ka ideologjit e dhunshme të cilat në Evropë kanë përëndu, ne po të reguar një papjekuri totale e cila do të vazhdoj me izolimin e Kosovës dhe në qovë se bënë masa ke një arsutim përgjithshëm sociologjik e psikologjik, por nëse bënë qeveria, atër aty ka bazë me dyshu se në agendat qëllimshme për të zhbërë atë qëfarë është bërë me mund e me në bluat të, si të them, të përdor të termat patriotike se i kem bulu ma tepër se sa duhet, por me gjak, me djes, me vujtje, me buqe, gjitha ato që kanë ndodhur për të ardhur deri te shteti dhe deri te liria, dhe jo për të ardhur te një model në cilin një individ bën çfarë doj me shtetin dhe një grup rrugaqesh aty cilët për ditë më shumë tregojnë se e vetë një gjë që din të bëjnë janë sjelljet rrugaqërie dhe as më keq kur disa prej tyre nën petkun e qeverisë dhe të institucioneve të pavarura. Ne kuptoj. Anton Berisha, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit shumë.